Gjykata Vlorës ka dhënë masën e sigurisë për 6 arrestuarit për mbetjet që dyshohen të rrezikshme të cilat u bllokuan në Vlorë. Është lënë në burg Zamir Kormuzin, pronari pikës së grumbullimit të mbetjeve, dhe është vendosur 2 muaj arrest me burg për kujtim Xheferllarin, zëvendës kapitenin e tragedit ku u gjetën fuqit. Arrest me burg është vendosur edhe për shoferin e furgonit Arbër Çuni, ndërkohë ja lënë në arrest shtëpie Festim Tafa, kapiteni i tragedit ST Damian dhe Elizabeta Çuni, administratorja e firmës së pastrimit. Gjykata e Vlorës vendosi detyrim paraqitje për drejtorin e agjencisë së tragedeve me iniciale AB, 48 vjeç, prokurori çështjes Arjan Xhaferi dhe vendimi është dhënë nga Arbana Selmanaj. Mbi 6 arrestuarit rëndonat njëta akuzë, ajo e parashikuar në nenin 171 të kodit të procedurës penale, kontraband me madhra të ndaluara ose të kufizuara. Me 20 shkurt, policia zhvilloi operacionin Amiant, ku në tragedin ST Damian të linjës brindisi Vlorë u bëkuan mbetje të cilat dyshoheshin se kishin përmbajtje të rrezikshme.